Folyetın gazasyonu polisyonu ferizden gadretori arayan ala polisizme ferizayna bastın një informacion intelijent të pranuar kan arritur që ta arrestojnë personin me inicialet më pik A 28 vjeçar. A ishte i kërkuar në bastu udhëresës të gjukatës themelore në ferizaj me dënimburgimi prej një muaj. Pas kompletimit të dokumentacionit të njëjtit dërgohet në vuajtje të dënimit. Dretori arayan ala polisizme ferizaj do të vazhdoj me realizimin e udhëresave të gjukatës ndaj personave që nuk ju kanë përgjigjur. Dirjes së gjykatës.